ka thon Rasulullah alayhi salam lapsi është ngrit nga tre njerëz. Domethënë, por tre lloj njerëzish lapsi nuk shkruan, nuk i shkruan haramet e tyne, nuk i shkruan veprat e këqija tyne. Edhe nëse bajnë, nuk shkruan lapsi për ta. Këta lloj njerëzve ja vlen mi ditë musliman. Kjo është rahmet pe Allahu te azza wajal. Ka thon Muhamedi alayhi salam, lapsi nuk shkruan për një fëmijë derisa të rritet hen pubertet. Domethënë, fëmija i vogël derisa të hen pubertet nuk shkruan lapsi për ta. Edhe nëse Allah na ruajt e ban në gjinah, Allahu nuk ja shkruan gjinahën e tina. Por shkak të kujna, por shkak se është i vogël, deri kur deri të hen pubertet. E në pubertet kena tregu kur hen njeri. Kena thonë pubertet hen kur del uj për i mashkullit, kur të vinë mujoret të gratë, ose nëse këto dy as vinë, atëre funi për me hinë një fëmijë në pubertet është kur të imrin 15 vjetë. Kuptohet me muj hënor, me vite hënore, kur të imrin 15 vjetë, që do me thonë 14 vjetë dhe qka kur të banë me kalendarin të alëlla pas lindjes Krishtit, me këto 14 e diçka, aty i mërin veç me kalendarin hënor pas më vjet, atëherë ka hinë pubertet. Deri në këtë kohë nuk shkruan lapsi për ta. Këto kënina, çdo gjinah që e ban, shkruan lapsi për ty. I pari. I dyti, dikujna që i hub vedia, e ka hub vedia, nuk shkruan lapsi për ta. Për rahmetit Allahut Azza wa Jall. Shumë rahmet i madh mos më shkruaj Allahu Azza wa Jall sa mos të ki vedien. Allah na rujt, kjo ndodhë shumë shpesh në pleqni. Para me ndohë, sa vjeti ke qunë islam, në pleqni, ndodhë që të ka hubë dhja dhe flet, edhe thu, Allahu nuk të shkru në këto gjana. Edhe e treti, a i që shflajton, dhe sa të qohet, nuk shkru në lapsi për ta. Felillel, kham, jenë gjumë, dhe sa të qohesh, nuk shkru në lapsi për ty. Për lyshi, që shdo me pushu robe. Veç aty ku Allahu Azuzel e ka liru komplet, nuk shkru në lapsi për ty, pusha, flaj, rahatau. Kjo është rahmet për Allahot Azuzel. E lusëm Allahon Azuzel me na i falë gjinahet tona.